Pastre vitesh bllokim. Specializimet për studentët e Fakultetit të Mjekësisë do të rihapen, por ndaj tyre do të praktikohet një sistem i ri konkurimi. Sistemi i ri pritet të nisë në muajin janar, ku do të vendoset gjithashtu mënyra se si do të vijojnë punën Universiteti i Mjekësisë apo do të ketë një rikthim në fakultet të thjeshtë në varësinë e rektoratit të Universitetit të Tiranës, siç ishte një vit më parë. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, ankesa të shumta kanë mbërritur lidhur me bllokimin e specializimeve për vite me radhë. Hapja e tyre dhe rrisitë në procedura, konkurse dhe alternativa të reja për këtë sektor janë ndër prioritetet e qeverisë së re. Konkretisht, specializimet do të hapen për vitin e ardhshëm akademik me kuota se sa do të jenë dhe se cilat do të jenë specialitetet ku ka nevojë sot për sot. Por, përveç procedurave normale dhe kritereve të vendosura vit pas viti, rrisia e kësaj here është përfshirja e një sistemi të ri kuotash me pagesë që do të paguhen nga vetë studenti i mjekësisë në një specialitet që do të vendoset me konsensus mes të gjithë palëve. Ndryshe, këto kuota do të njihen si kuota të lira. Çështja e mjekëve është një çështje me problematik të mbarësur. Nga njëra anë kemi mjek të rinj që pas mbarimit të specializimit janë pa punë. Nga ana tjetër, në zona të ndryshme ka mungesë mjekësh, madje edhe në qytete që janë qendra qarqesh. Të gjithë mjekët e rinj duan të vinë në Tiranë, por këtë herë mundësit do të gjykohen nga Ministria e Shëndetësisë bashkë me Fakultetin e Mjekësisë për të bërë ato që njihen si kuota të lira. Nga ana tjetër, pritet të ketë edhe një vendim për kohëzgjatjen e specializimit që mendohet të shkurtohet.